Qytetarët e Maqedonisë së Veriut gjithnjë më shumë mendojnë se politika dhe biznesi kanë ndikim në njëra tjetrën në llogaritë të punës transparente të institucioneve të shtetit. Për vite me radhë, bie indeksi i perceptimit për korrupsioni në vend, kështu që rezultatet e fundit e radhisin vendin më së keqi në Ballkan, në vendin e 106 nga gjithsej 180 vende të botës. Slagjana Taseva nga Transparency International thekson se për përmirësimin e gjendjes, politika duhet të punojë në integritetin e saj, ndërsa qytetarët t'i denoncojnë tentativat për korrupsion. Lidhja në mes biznesit dhe politikës globalisht e ul besimin e qytetarëve në institucionet e shtetit, por në Maqedoninë e Veriut e plotësuar me transparencë të pamjaftueshme, nivelin e demokracisë, lirinë e shprehjes dhe sundimin e së drejtës. Perceptimi për korrupsionin e pozicionon vendin gjithnjë e më poshtë në shkallën prej 180 vendeve. Për fat të keq edhe këtë vit tregojmë rënje të madhe në rënditjen e indeksit të perceptimit të korrupsionit, gjithsesi me gjithsej 35 pikë. Republika e Maqedonisë së Veriut është radhitur në vendin e 106. Vitin e kaluar 2018 ishim të rënditur në vendin e 93 me 37 pikë. Përmirësimi i vitit të kaluar, sipas Tasevës, kishte të bëjë me besimin e qytetarëve në punën e prokurorisë speciale publike, por pas shuarjes së këtij institucioni, përkatësisht pas zbardhjes së aferës Zhvatja, besimi në institucione ka rënë. Masat që merren janë jo reale dhe nuk japin rezultat, shton ajo, duke përfshirë këtu edhe Komisionin për Parandalim të Korrupsionit, organ që sipas saj ka kompetenca, por nuk ka kushte teknike as kadrovike për punë, ndërsa vendimet e tij edhe më tej askush nuk i zbaton. Të verifikohet çdo ditë çfarë roli kanë ndikimet. Ne në këtë tryez flasim për ndikimet e politikës në biznes, në procedurat falimentuese. Kjo vazhdon edhe sot. Kjo është kështu sepse biznesi e financon politikën. Edhe ne kemi marrëdhënie të dyanshme mes politikës dhe biznesit që vërehen në procedurat gjyqësore. Për këtë flasim për shtet të robruar. Ky është trendi dhe ai vazhdon. Rekomandimet për përmirësimin e qytetarëve janë tani më të njohura. Pushteti ligjvënës dhe ekzekutiv dhe pushteti gjyqësor duhet të kryejnë me përgjegjësi detyrat e tyre, pa ndërhyrje dhe përplasje të interesave, të kontrollohet financimi i politikës, posaçërisht tani para zgjedhjeve, të shkatërrohet praktika e trajtimit preferencial të bizneseve dhe individëve. Qeveria në më shumë drejtime pohonte se Maqedonia e Veriut ka arritur përparim në luftën kundër korrupsionit, duke theksuar si shembull pikërisht rastin Zhvatja. Nga Transparency International sugjerojnë se pozita e 106 që e ndajnë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria tregon se në të dyja vendet gjërat duhet të ndryshojnë. Sipas indeksit të demokracisë 2019, e cila është organizaci motor e javorës prestigjioze britanike The Economist, Maqedonia e Veriut vitin e kaluar ka bërë lëvizje të vogël përmirësuese në krahasim me vitin paraprak, por ende është në kategorinë e vendeve me regjim hibrid. Prej 165 vendeve në botë, Maqedonia e Veriut është në vendin e 77 me vlerësimin prej 5.97. Në shkallën prej 0 deri në 10, Maqedonia e Veriut me 5.97 pikë mbetet në grupin e regjimeve hibride, ku bëjnë pjesë vendet me vlerësime nga 4 deri në 6. Nga rajoni në kategorinë e 1 gjendet edhe Malizi në vendin e 84 me 5.65 pikë, Bosnia-Hercegovina në vendin e 102 me 4.86 dhe Shqipëria në vendin e 79 me 5.89 pikë. Një kategori mbi demokraci një të plot gjendet Kroacia me 6.57 pikë dhe ka përmirësuar pozitën për një vend. Serbia me 6.41 pikë gjendet në pozitën e 66 dhe ka stagnuar për 5 vende, derisa Slovenia mbetet në pozitën e 36 me 7.5 pikë. Në krye të listës me vlerësimet më të mira edhe më teja Norvegjia me 9.87 pikë, kurse në pozitën e fundit Korea Veriore me 1.08 pikë. Me indeksin e demokracisë 167 vende vlerësohen sipas 60 treguesve në 5 kategori: procesi zgjedhor dhe pluralizmi, funksionimi i pushtetit, kultura demokratike politike dhe liri qytetare. Raporti ekonomistit i titulluar Viti i stagnimit demokratik dhe protestave popullore ndan vendet në 4 kategori: demokraci e plot, demokraci jo e plot, regjime hibride dhe regjime autoritare. Kryetari i Kuvendit, Talat Xhaferi, planifikohet të caktojë seancë më 11 shkurt me pikë të vetme të rendit të ditës ratifikimin e protokollit për antarësimin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në NATO.
Të nesërmën, respektivisht me 12 shkurt, pritet të mbahet seanca e fundit e kuvendit, ku edhe do të shpërndahet përbërja aktuale, si dhe pritet shpallja zgjedhjeve të parakohshme parlamentare për 12 prill. Sa i përket çështjes së ratifikimit të protokollit për antarësinë në NATO, gjithsesi edhe më herët kam deklaruar se zgjedhja e qeverisë në Spanjë e qartëson situatën më shumë dhe jep shenja se përpjekjet do të bëhen që procesi ose procedura atje të kryhet në procedurë të shpejtuar. Zatet dhe informatat që na vijnë nga ande janë në këtë drejtim dhe fakt është tani më që qeveria spanjole ka miratu propozim ligjin për ratifikim të protokollit për antarësinë vendit tonë në NATO, e ka drejtuar deri në parlament dhe sipas procedurave të parlamentit është paraqur me 4 deri 6 shkurt të themelohen trupat punues të parlamentit të ri të përbërjes së parlamentare në Spanjë, të cilët e kanë kompetencat e procedurave të brendshme parlamentare, që ta shqyrtojnë në Komisionin për Politikë të Jashtme dhe prej aty të adresohet plenumit në odën e përfaqësuesve për faktin që parlamenti agjesh 2 dhomësh dhe që kur të kalon në fazën e parë në dhomën e përfaqësuesve të shkon në Senat, ta verifikon dhe Senati dhe sipas procedurave edhe mbreti do të duhet ta verifikon dhe ta jep dekretin e vet për këtë çështje dhe me deponimin e ligjit ose protokollit në Washington sipas procedurave të NATO-s përmbyllet i gjithaj proces. Për atë arsye edhe sot njëri prej kolegëve tuaj kam deklaruar që këtë situatë të qartësuar tani më nuk ka pengesë formale që siç kum paralajmëruar dhe e vërtetoj që në 11 shkurt do të jetë konvokuar me seancë veçantë me 1 pikë rendit ditës, në të cilën do të ratifikohet protokolli për antarësim, gjithsesi marrëveshja e Washingtonit për antarësim në NATO. Kryetari i VMRO DPMNE-s, Kristian Mickovski, në një konferencë për media, e ka akuzuar qeverinë se është e fokusuar në obstruksione dhe bllokimin e një ligji kualitativ për prokurorinë publike. Ai ka theksuar se nuk do të bëj kompromis në një propozim ligj të këtillë. Ова значи дека имаме забелешки на предлогот кој што го доставија од предлагачот. Kjo do të thotë se kemi vërejtje për propozimin që e dorëzuan nga propozuesi. U konsultuam me një numër të madh të ekspertëve. Mendoj se propozuesi asnjë është kujtuar se ata ekspertë në vend ekzistojnë që të konsultohen. Për këtë arsye ne jemi këtu. U konsultuam me secilin prej tyre veçpas. Dorëzoi një numër të madh të vërejtjeve të cilët është i gatshëm t'i mbrojë publikisht dhe në mënyrë transparente. Në emër të kësaj mbrojtje jemi të gatshëm të ulemi dhe të negociojmë me propozuesin që të shohim nëse është i gatshëm të heqë dorë nga dy qëllimet e tyre. Dhe këto janë mbrojtja e dyshimit të bazuar për krim të kryer nga ekipi i Zaevit, por edhe ata që janë shërbëtorë të Zaevit, procesit e të cilit na kthejnë në fillim ose gjenden në fund të prioriteteve në prokurori dhe në gjykata. Dhe e dyta, ta sigurojmë atë që për ne është e rëndësishme, të ketë sundim të së drejtës, ligji të jetë në përputhje me frymën evropiane, frymën e reformave dhe të jetë në përputhje me kushtetutën. Nëse më pyesni nëse jam i gatshëm të bëj kompromis, jo, nuk jam i gatshëm për këtë propozim, as unë as kushdo qoftë nga stafi që negocion me propozuesin. Lideri i LSDM-s e ka mbrojtur propozim ligjin për prokurori të prezantuar nga Ministria e Drejtësisë, duke thënë se ai është i përpiluar në koordinim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tij, lideri i VMRO DPMNE-s, Kristian Mickovski, i cili tha se propozim ligji është në kundërshtim me kushtetutën, po punon me direktiva të marra nga Budapesti. Moram da kažem дека самиот ваков закон потврда дека нема ништо од тоа што беше кажано на пресконференцијата, дека некој се обидува да амнестира случаи, да скрие криминали на актуелна власт или слично, е потврдата што за законот стојат, односно во консултација е направен со Европската унија и Соединетите американски држави. Втората важна работа, јас знам зошто е ваква пресконференцијата и мене ми е се јасно, заради тоа што инструкциите доаѓаат од Будимпешта. И нема ништо повеќе ни помалку од оваа работа. Третата работа, самиот закон е направен да не политичарите местато обвинители, да биде структурно решение, системско решение, далеко од раците на политичарите, во функција на јакнење на независноста и реформите во правосудството.
Со самиот овој закон се гарантираат сите актуелни случаеви, отпочнати предистраги, истраги, судски процеси и слично, без разлика за кои се однесуваат во државата. Тука вклучуваат и предметите кои што беа од СЈО, од организиран криминал, сегашни, минати, веројатно обезбедува и идни предмети. Sëmëdhës kryeministri për çështje evropiane Bujar Osmani ka qëndruar në hapësirat e Agjencisë për Shërbime Mediatike, Audio dhe Audiovizuele, si pjesë e vizitave në institucione përgjegjëse për implementimin e zgjedhjeve, me qëllim realizimin e obligimeve për zgjedhje ferr, të lira dhe kompetitive, si pjesë e Agjendës Evropiane të vendit. Media dhe roli i tyre në procesi zgjedhor me qëllim që të sigurohen parakushte për zgjedhje të lira e demokratike si dhe fushate balancuar mediatike ishin tema që u diskutuan në takimin e zëvendës kryeministrit për çështje evropiane Bujar Osmani dhe drejtuesit të Agjencisë së Mediave. Me qëllim që ti aktivizojmë dhe ti inkurajojmë të gjithë regulatorët për t'i kapur të gjitha aspektet e mbulimit zgjedhjeve, që mos lëm asnjë çështje të na befasojë ose të na gjendë të papërgatitur në këtë proces zgjedhor i cili do jetë i rëndësishëm edhe për qytetarët tonë, edhe për të garantuar një proces që do reflekton vullnetin e qytetarëve, por në dy për shkak se do jetë një prej çelësave për të hapur derën e fillimit bisedimeve. Drejtori Zoran Trajčevski ka deklaruar se Agjencia e Mediave është e gatshme në aspektin teknik, kadrovik dhe administrativ që t'i zbatoj aktivitetet gjatë kohës së zgjedhjeve. Seanca gjyqësore për rastin Zhvatja është anuluar sërish për shkak se ende nuk janë shëruar avokatët e të akuzuarës Katica Janevës. Seanca e sotme gjyqësore në rastin Zhvatja ku duhet të dëshmonte prokuroria Lile Stefanovska sërish është anuluar për shkak të mungesës së avokatëve të ish krye prokurore speciale Katica Janeva. Deljo Kadiev dhe Irena Fërçkovska në gjykat kanë dorëzuar pushimin e hapur mjekësor, kurse seanca e ardhshme është caktuar për të hënën. Gjykatësia Vaska Nikolovska Masevska ka theksuar se nëse në seancën e ardhshme mungojnë avokatët, Katica Janeva do të ketë avokat sipas detyrës zyrtare. Avokatët Kadiev dhe Fërçkovska për shkaqe shëndetësore kishin munguar edhe në seancën paraprake gjyqësore të së hënës, ku duhet të dëshmonte Stefanova që udhëheq me lëndëm perandoria, ku është i dyshuar biznesmeni Jordan Kamçev. Nga ana tjetër, ai në rastin Zhvatja është dëshmitar, kurse sipas akt akuzës, ish krye prokuroria speciale Katica Janeva, Bojan Jovanovski dhe Zoran Milevski ishin bashkuar për të tërhequr para nga biznesmeni Kamçev për rrethana lehtësuese në rastin perandoria. I akuzuari i parë Bojan Jovanovski, Boki 13, sot ka deklaruar se gjendja e tij shëndetësore është përkeqësuar, kurse gjykatësia është përgjigjur se po përgatitet përgjigjen e kërkesës që t'i bëhet intervenimi në institucion shëndetësor. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, u takua sot me liderin e lëvizjes vetëvendosje, me Albin Kurtin dhe me kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafën. Ai porositi që Prishtina të heqë taksën 100% për Serbinë dhe Serbia të ndaloj fushatën për çnjohje ndaj Kosovës, po ashtu ai tha se nuk do të përfshihet në procesin e formimit të qeverisë së re të Kosovës. Me takime të ndara me kreun e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurtin dhe atë të Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, ka nisur ditën e dytë të qëndrimit në Kosovë, i dërguari shëbaz për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell. Pas takimit me Kurtin, ambasadori Grenell tha se SHBA-ja nuk përzihet në çështje politike, ndërsa kërkesë e veçantë ishte heqja e tarifës 100% ndaj produkteve serbe, ndërsa nga Serbia do të kërkojë ndalje në fushatës në vende të ndryshme të botës për tërheqjen e njohjes së Kosovës. I told Mr. Kurti I tregova Kurtit që vendet si Britania dhe Gjermania kishin telashe për lidhjen e koalicioneve për formimin e qeverisë. Unë thash që ne ju shohim me vëmendje se çfarë po ndodh. E ndava vizionin tim për arritjen e shpejtë të qëllimit ku do e heqim taksën dhe Serbia të ndalë fushatën e saj për mosnjohjen e Kosovës. Mendoj se këto të dyja janë hapa të ardhshëm. I shkëmbyem disa ide ekonomike se si të ecim përpara dhe të krijojmë më shumë energji dhe entuziazëm për vendet të punës. Pas takimit me
Kurtin ai ka vazhduar vizitën e tij në selinë e lidhjes demokratike të Kosovës, ku ka takuar kreun e kësaj partie Isa Mustafa. I shared the same message. Mesazhi është se Amerika nuk është e interesuar të përfshihet në çështje politike, por në çështje ekonomike. Duhet të fokusohemi në krijimin e vendeve të punës, duhet të sjellim disa ide këtu dhe të sjellim punë dhe biznes këtu në Kosovë dhe Serbi. Asnjëri nga liderët e këtyre dy partive politike, të cilat edhe janë duke synuar të bashkëqeverisin me vendin, nuk kanë folur për media pas këtyre takimeve. Grenell, ndërkaq në një adresim tjetër para mediave, ka thënë se nuk ka afat për marrëveshjen finale Kosovë-Serbi. Ai mbrëm ka takuar edhe presidentin Hashim Thaçi. Presidenti tha se është e rëndësishme që marrëveshja Prishtinë-Beograd të arrihet në lidershipin e presidentit amerikan Donald Trump. Grenell ka arritur në Kosovë 2 ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes për linjen speciale të fluturimeve Kosovë-Serbi. Ai të premten do të qëndrojë në Beograd. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Serbia për momentin gjendet në një situatë të rëndë rreth zgjedhjeve të përgjithshme dhe në një krizë politike, ka vlerësuar deputetja Parlamentit Evropian Tanja Fajon, duke shfaqur shqetësime për shkak të paralajmërimeve për zvoglimin e pragut zgjedhor nga 5 në 3%, pa një konsensus të gjerë politik dhe pa debat publik. Fajon në një tekst autorial për revistën serbe NIN ka theksuar se për Bashkimin Evropian shqetësimi kryesor mbeten mediat e vendit. Tanja Fajon, shefe delegacionit në Këshillin Parlamentar për Stabilizim dhe Asociim, Bashkim Evropian Serbi, thot se faktet tregojnë që demokracia dhe liria e mediave seriozisht janë të cënuara në Serbi, për shkak se kanalet kombëtare nuk i trajtojnë të barabarta partitë politike, që sipas saj është e papranueshme. Gjuha e urrejtjes, gënjeshtrat, manipulimet, madje edhe nga politikan me ndikim, po rritet në mediat dhe opinionin në Serbi, kurse kjo nuk është diçka që në Bashkimin Evropian duam ta shohim. Fajon ka theksuar se partitë në pushtet duhet të zbatojnë rekomandimet për zgjedhje të lira e demokratike dhe se pret që autoritetet do t'i respektojnë marrëveshjet dhe do të ketë balancë gjatë raportimeve në fushatën zgjedhore. Shpreh keqardhje që tani një pjesë e opozitës ka paralajmëruar bojkotimin e zgjedhjeve, kurse jam e shqetësuar për shkak të paralajmërimeve befasuese për zvoglimin e pragut zgjedhor nga 5% në 3%, pa një konsensus të gjerë politik dhe pa debate publike. Fajon në këtë shkrim ka theksuar se Serbia është një aktore e rëndësishme në Ballkanin Perëndimor dhe vendi më i gatshëm që të jetë antarja e ardhshme e Bashkimit Evropian, por që të ndodhë kjo, sipas eurodeputetës, vendi duhet të vazhdojë me zbatimin e reformave. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, në një prononcim për media, është shprehur rreth jetësimit të linjës hekurudhore me Shqipërinë. Kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj është shprehur optimist për realizimin e një linje hekurudhore Prishtinë-Durrës. Në një konferencë për media, kur u pyet nëse do të ketë marrëveshje me Beogradin për linjat hekurudhore pas asaj ajrore, Haradinaj tha se më të interesuar janë që të jetësojnë linjën hekurudhore me Shqipërinë. Megjithatë, sipas tij fillimisht duhet të bëhet një analizë për këtë projekt. Një projekt i rëndësishëm që kemi është një hekurudhë për Durrës. Edhe mendojmë me avancu në këtë drejtim, pra me propozu BE-s përmes fondeve të para antarësimit i pa fondeve, mundësinë e një linje hekurudhore Kosovë-Shqipëri. Projekti i linjës hekurudhore Kosovë-Shqipëri është përmendur vite më parë. Madje në janar të vitit 2015, ministrat e infrastrukturës të Kosovës dhe Shqipërisë ishin pajtuar që menjëherë të fillojnë punimet nga grupet e ekspertëve për ndërtimin e kësaj linje. Për projektet rajonale ishte diskutuar edhe në samitin e Ballkanit Perëndimor në Itali, në kuadër të cilit liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe ata të Bashkimit Evropian patën nënshkruar traktatin e komunitetit të transportit për vendet e këtij rajoni. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë.